Caminhava-se. Po gjithësi është çiftja dyshe më jep mua më lajmëroj që ta marr se kam më duhet që të bëj plas. Se gjojte. Për në atër duon. Un po vete të shku një njëherë.
Groza, aż groza, a taka do luna jeszcze papają. Skrzyżnienie, że są ich. Przyjdę z tony. Bude i on dejer, ha? Nga vete. Jo. Sa vre si ke berti. Dallo pak aty, soni. Së son. Ecë lali, se... Iki më mirë vetëm. Brith aty se i ke tërë të lodhur, soni. Tre ke vrar. As ka vrar edhe unë. Edhe unë as ka vrar. Ja, e vrava të katër ti mund tani, se sa po e pash. Që nëse të shkullit duhet kësh njëra së të njësës tjetër. Thank you.
Блядь, кем Акин? Я могу джаларг. Я могу джаларг. Киша Макина не был хорошим вариантом. Чего мне 300 метров ларга 300? Собрался и выбор. Поэтому смотрел бал по балу, я работал. Ну ты не раз это. Там было придут, я дай себе на унсаж. Не треба. Thank you.